Që studiese në lidhje me shëndetin e adoleshentëve në Shqipëri. Dhe unë mund të them, me qënë se kolegja përmendi përdorimin e alkoolit dhe të substancave të tjera. Lëndëve narkotikë. Përmendi një studim ka nxjerrë që në vitin 2016 në Shqipëri ishin rreth 360.000 adoleshentë. Dhe nga këtë total adoleshentësh, pra jo të gjithë, jo një popullat normale, pra një popullat e përgjithshme, si bashku me ata që kishin probleme. Në këtë popullat, përdorimi i alkoolit në moshën 15-19 vjeç ishte 34% në meshkuj dhe 7% në femra, dhe i marihuanës 13% në meshkuj dhe 2% tek femra. Kjo thotë një përdorim për herë të parë ose një fillim përdorimi mjaft i lartë për një popullat adoleshentësh në popullatën e përgjithshme. Kështu që referuar pyetjes se nga se shkaktohen sëmundjet e shëndetit mendor, janë sëmundje me një prirje të fortë gjenetike, pra janë edhe të trashëgueshme, pra një prirje fort për të sëmurur, sidomos e gjejmë shumë hereditet në familje, gjejmë prindër që kanë sëmundje apo të afërt të shkallës së parë në sëmundje, dhe në bashkëpunim këto me faktorët e tjerë ambiental, me ato që përmendi kolegja, që janë faktor risku, si që janë përdorimi i substancave, si që janë dinamikat e shpërbëra familjare, si që janë dhura, neglizhimi, apo edhe tallja në ambientet shkollore, të cilat përbëjnë një faktor risku që tek fëmijët që janë të prirur për të përjetuar rreth, të nxitet edhe më shumë shpërthimi i simptomatikës së ankthit, për shembull në mosha shkollore që në Shqipëri është mjaft i shprehur. Ankth për të shkuar në shkollë, ankth për të hyrë madje ka fëmijë që izolohen në shtëpi dhe nuk frekuentojnë në shkollë pa pritur për shkak të këtyre lloj pengesave që lidhen me shëndetin e tyre emocional. Po. Doktore, doja të dija, a kërkojnë ndihmë adoleshentët? Pra, e shohin si një problem tek vetja e tyre duke patur parasysh dhe moshën që janë pak më të predispozuar të jenë të mbyllur. E kuptojnë ata që kanë probleme të tilla që kjo është një sëmundje dhe mund të lërë pasoja tek këta? Pra, vetë adoleshenti e kërkon ndihmën? Unë jam psikiatër për fëmijë dhe adoleshent. Po. Adoleshentët nuk tentojnë të jenë të mbyllur. Adoleshentët jetojnë një periudhë të mrekullueshme të rritjes, një periudhë ku fillojnë ato mekanizmat e krijimit të lirisë dhe të rritjes drejt pavarësisë të individit. Është një periudhë ku truri i tyre është, si të thuash, work in progress. Është një periudhë lulëzimi ku njeriu vendos çfarë do bëhet, merr vendime për të ardhmen e tij. Sigurisht, jo që në 14 vjeç, por duke ju afruar momentin 18-19 vjeç, marrin një drejtim në jetë. Pra, është një periudhë me shumë sfida, po dhe momente mjaft të bukura. Fëmijët në këtë, adoleshentët në këtë moshë janë adoleshentë në kulmin e kapacitetit të tyre intelektual dhe mendor. Pra flas për popullatën e përgjithshme. Dhe sigurisht që parehatjen emocionale ata identifikojnë dhe gjithnjë më shumë nuk kanë problem në flas për qytetet e mëdha, nuk kanë problem për të kërkuar ndihmë, pra për të kërkuar ndihmë fillimisht tek prindrit e më pas ata për të kërkuar ndihmë tek mjeku. Gjithnjë më shumë ne shikojmë fëmijë dhe adoleshentë që kërkojnë ndihmë për problemet emocionale, problemet me veten, problemet me shkollën e tjera si këto. Pra drejtohen tek ju, e kërkojnë jo vetëm të nuk i sjellin prindrit. Sigurisht nuk është 100% të ka gjithnjë më shumë thash, ka fëmijë dhe adoleshentë që nuk e kanë as pak tabu që të kërkojnë ndihmë kur kanë probleme, kur huajnë, kur evidentojnë të vetja për ati emocionale. E qartë. Zonja Ruçi, ato shkaqe që thamë pak më herët, pra bullizmi, ankthi, pasiguria, sa ndikon në përfshirjen e adoleshentëve sot në krime, në vrasje, në situata të dhunshme, në rritet e agresivitetit? Absolutisht që një adoleshent i cili nuk ka, le të themi, vetvlerësimin, pra ku ka një vlerësim shumë të ulët për veten, do të nxitet që të ta vërë veten në qendër të vëmendjes. Pra është ndodhet çdo njeri, aq më tepër tek një i ri i cili ndjen pasiguri të tilla, tek karakteri dhe tek ajo, ne le të themi, pjesa e brëndshme e tij, pra çdo kush nga ne në momentet që ndjen që e ka me vlerësimin më të ulët, atëherë ka të prirjen dhe tendencën që të kërkojë vëmendje. Adoleshentët ndoshta e tejkalojnë atë. Pra
shkojnë drejt devijancave të tjera, sepse